Gjenora 16:30 36 vjeçaria NS nga fshati Balindolli i Gostivarit në sektorin për punë të brendshme në Tetov ka denoncuar se rreth orës 12:40 minuta djali i saj bashkë me dy shokët e tij, duke shkuar për në shkollën fillore në Gostivar, e ka ndaluar dhe e sulmuar fizikisht disa nxënës nga një shkolle mesme e Gostivarit. Gjatë sulmit ata kanë përdorur dhe mjete të forta. Merren masa dhe aktivitete për zbardhjen dhe dokumentimin e plot të rastit. Gjenora 12:30 minuta, 17 vjeçari nga Gostivari në prezencë të nënës së tij në SPB Tetov ka denoncuar se rreth orës 9 gjatë pushimit të gjatë në shkollë tek bregu i lumit Vardar në Gostivar ka qenë sulmuar fizikisht nga një nxënës nga fshati Vrapçisht, i cili mëson në një shkollë tjetër të mesme të Gostivarit, punohet në zbardhjen dhe dokumentimin e plot rastit, me çrast po përgatiten dhe parashtresa adekuate. Gjenora 13:28 vjeçari MB nga fshati Çajle e Gostivarit në SPB Tetov ka denoncuar se në objektin hotelerik në fshat ka qenë sulmuar fizikisht nga bashkëfshatari i tij 42 vjeçari JB. I denoncuari JB është thirrur në stacionin policor në Çegran dhe rasti është duke u zbardhur. 50 vjeçari nga Tetova gjenora 15:10 minuta në SPB Tetov ka denoncuar se rreth orës 14:30 minuta ka qenë maltretuar fizikisht nga buri i saj 57 vjeçari, i cili e ka kërcënuar me jetë dhe i ka shkaktuar lëndime të dukshme trupore. I denoncuari menjëherë është privuar nga liria dhe është mbajtur në stacionin policor në Tetov për zbardhje dhe dokumentim të plot të rastit.